në këtë moment me psikologën e mirënjohur Angela Peza. Angela, mirë se erdhe e dashur. Për të ndaluar sërish një temë shtepër e rëndësishme të cilën ne duam ta sjellim dhe ta risjellim sepse është vërtet një problem shumë i madh. Titulli i kësaj pjese është fakt pikërisht kjo. Mediat sociale referuar dhe studimeve të ndryshme dhe lajmeve që praktikisht edhe i shohim shumë shpesh edhe në mediat e huaja, pra është një problem kudo. Media sociale po rrisin fëmijë asocial. Pra sa sociale konsiderohen mediat në vetvete, nga ana tjetër sa asocial, pra sa të pashoqërueshëm po bëhen individët në vetvete. Ka një kontradikt këtu, por që praktikisht ashtu ndodh apo jo? Po, në fakt ne jemi tashmë një botë edhe një glob që nuk jetojmë dot pa teknologjinë dhe pa mjetet tona teknologjika në çdo kuptim tonin, na kanë lehtësuar jetën, madje aparati jonë i celularit tashmë nuk është vetëm për të komunikuar, por është për dërguar emaile, për të bërë punët e zyrës nëpërmjet telefonit. Dhe ka shumë profesione që telefonin e duan në fakt të një marke të fundit dhe sa më me shumë aplikacione në mënyrë që t'i ndihmojë edhe në punën e tyre. Nëse ne flasim për fëmijët edhe për adoleshentët, patjetër që duhet jetë shumë reduktuar kjo. Ne kemi disa studime shkencore dhe kryesisht të psikologëve dhe të specialistëve të shëndetit mendor, të cilët këta kanë arritur në konkluzionin që fill pas pandemisë kemi një vështirësi të lartë të fëmijëve që të krijojnë marrëdhënie sociale me të tjerët. Pra, e kanë kthyer çdo gjë online, duke filluar këtu qoftë nga pëlqimet që mund të ndodhin tek adoleshentët, e kanë më komode për të shkruar një mesazh ose për të chatuar, për të thënë që ato janë në një lidhje ose janë duke filluar një lidhje, fillojnë dhe dërgojnë këto fotot me njëri tjetrin dhe më pas bëhen pre dhe e bullizimit, sepse me fotot që dërgohen publikohen në vende të tjera ose kalohen në chatet të tjera dhe kjo është pre e bullizmit. Megjithatë, ajo që është vërtet shqetësuese është për këta fëmijë të cilët gjithë ditën e tyre e kalojnë në varësi të mjeteve teknologjike, kryesisht të celularit, sepse celulari, tableti apo mjetet e tjera kompjuterika kanë të instaluara lojra dhe programe të cilët ato janë të përfshirë jo vetëm psikologjikisht, por janë të përfshirë edhe emocionalisht. Dhe kjo gjë rrit edhe sjelljet e tyre kompulsive obsesive që ata kanë obsesion në të tyre dhe kompulsojnë në këtë formë nëpërmjet telefonit. Duke pasur parasysh nga ana tjetër që ti kur futesh në telefon e humbet edhe sensin e kohës dhe ata praktikisht kalojnë orë të tëra. Po, futen për pak dhe përfundojnë për shumë. Fëmijët kanë të reduktuar të folurin, kanë të reduktuar atashimet sociale, kanë të reduktuar aktivitetin fizik në natyrë, kanë të reduktuar imagjinatën dhe shumë prej prindërve i drejtohen specialistëve për vështirësi në të folur tek fëmijët, ose që fëmijët kanë një të folur, po themi, bilinguiste në dy gjuhë. Ujit mund t'i thot në anglisht, po themi dhe bukës i thot në shqip, sepse bën një konfuzion me ato që luan edhe aplikon. Mos harrojmë që kemi shumë fëmijë të cilët luajnë nëpërmjet disa lojrave që kanë vënë rrezik edhe jetën e tyre, siç mori shumë famë edhe Balena Blu në atë kohë, duke përfshirë këtu edhe disa challenge që fëmijët kanë arritur derisa kanë humbur jetën. Pra këto që kanë sfida tek TikTok. Po, të tilla pikërisht në kuadër të një sfide. Tek adoleshentët pastaj vihet të re një rënje e ndërveprimit social, që do të thotë adoleshentët izolohen në dhomën e tyre, përpiqen që gjithçka ta bëjnë nëpërmjet gjërave teknologjike që ato kanë. Shqetësimi vërtet Rudin, për mos dalë ndoshta edhe në përsëritje të shumë kolegëve që e flasin të temë dhe interpretojnë, po shqetësimi vërtet është cilësia e jetës që bëjnë vetë fëmia e këtyre prindërve, qoftë një fëmijë në fëmirin e hershme, qoftë edhe një adoleshan. Cilësia e jetës së tyre nuk të thotë që ato janë izoluar në dhomë dhe po lexojnë, janë izoluar në dhomë dhe po bëjnë kujdiun ushtrime fizike, po bëjnë një shpike, po merren me një pasion të tyrin. Problemi është që ata janë të varur nga këto mjete teknologjike dhe kjo varësi sjell dhe pasoja të tjera, jo vetëm shëndetësore, të syve, të kokës, të shpinës, të jetës së ndetor.
në jetën shëndetare dhe bijem pre dhe probleme të shëndetit mendor, sepse ne e dim shumë mirë që një nga koeficientët shumë të rëndësishëm të inteligjencës është pikërisht koeficienti social, pra të marrëdhënieve sociale, sa ne jemi të aftë të ndërtojmë marrëdhënie me të tjerët, si të mbajmë të marrëdhënie dhe si të dalim në pa nëpërmjet marrëdhënies që ne krijojmë, qoftë në ambientin e shkollës, qoftë në ambientin familjar, po qoftë edhe në ambientin e punës. Dhe ne duhet të dim të bëjmë një, po themi, një balancë midis marrëdhënies me teknologjinë, që adultët e përdorin për çfarë në dobi të, dhe fëmijët e përdorin për çfarë. Unë mua më duken këmban alarmi shumë të forta këto, dhe prandaj jo vetëm që nuk lodhem së përsërituri të këtyre temave, por mendoj që është shumë e rëndësishme që të kuptohet, të merren masat sa më shpejt, sepse nuk duket ende rezultati, po kam përshtypjen kur të shohim rezultatet e gjithë këtij fenomeni dhe gjithë kësaj gjëje që është duke ndodhur, do të jetë shumë vonë për të bërë ndryshimin. Sepse është dashur dhe kohë, ndryshimi më të madh edhe e ridimensionoi edhe një herë pandemia, sepse mësimi u kthye online, puna u kthye online, jeta u kthye online, porosi dhe gjithçka tjetër vinte online dhe gjithë varësia dhe e individit ishte nëpërmjet teknologjisë. Çështja është mos na kontrolloj teknologjia ne, po ta kontrollojmë ne teknologjinë. Teknologjia pa diskutim që është një e mirë e madhe që ne kemi sot, po puna është kur ti nuk arrin dot të mbash ekuilibrin të pjesës tjetër të jetës me teknologjinë apo me pjesën e botës online apo të humbasësh sensin e masës. Të gjitha këto më pas kthehen në shkatruese. Në vend që ne të përfitojmë dhe të marrim më të mirën e teknologjisë, ta shfrytëzojmë për të përmirësuar dhe për të përparuar. Një mesazh të fundit, po? Duhet të kenë shumë kujdes prindrit, të cilët i lënë fëmijët afër telefonit, afër tabletit, afër aparateve të tjera, që ata luajnë ose bëjnë ose marrin informacione që janë shumë të ngarkuara për trurin e tyre. Sepse kemi arritur deri në konkluzione që ato kanë nxitur probleme të shëndetit mendor, jo vetëm izolimin, depresionin, vetvlerësimin e ulët dhe mosmarrëdhënien me të tjerët, po kanë arritur deri aty sa kanë bërë vetvrasje për shkak të atij informacioni të keq informuar që fëmijët marrin, si videot pornografike, si materiale. Rreziku pra është i madh dhe ende i pamenaxhuar siç duhet. Kjo botë totalisht pa kufinj, është ende shumë kaotike, kështu që prandaj rreziku është i madh. Që kujdesi nga ana tjetër duhet jetë gjithashtu i madh. Bëhet fjala për një brez i cili është duke urritur, i cili është duke shkuar drejt të ardhmes, e cila mbetet totalisht e rrezikuar në këto kushte, në mënyrën se si po rrezikohet le të themi formimi i të gjithëve. Ne do të vazhdojmë në fakt të flasim për një temë të tillë, do ta risjellim mirë pas herë në vëmendje. Të falenderoj shumë Anxhela që ishe me ne sot, kënaqësi të pata në studio. Kemi publicitet, themi shpejt.